Ей мекту баш. Филе мислам трега се чушу док призрене се јоининга подујева, кшу че ој бијан пак се руге джоат ма ардерин призрен. Ја фам дрејтен ком прит ни прит је пак мама во шторе, по нук е дич кан доли, на шта фај ос пак еле тоне че нук е ком ба публике. Веш ком фам несем на призрен. На призрен, кше лон те куре штори, ле дзовам коментет. Ja, куре штор, раз, по браво. Чка пондол на призрен. Куре штор njerëzit me dit pse po vi unë këtu, mendoj që po vi me kandiduar për Prizrenin. Janë kishë komentuar, kishë thonë mirë se vjen kryetari artë shumë i Prizrenit. Kryetari bol, jo, letë rënë pak, kur qëfar frike shaqiptolej se nuk e kom dërmet morë me po thu që nuk në planet e tu ata afër me sështë kandidimi për Prizrenit. Krejnë valen, qofë se edhe një herë nuk e vlerësojnë për duhjeva ka një gaturën time, ka mundësi në atë. Vjen mirë. Me që me sonë të që shkot presin Prizrenit. Prizrenit historik, Prizrenit e Zafir Berishës, unë i thonë. Tu që kom arë sante, që ashtu da është ta menon pak si ma në dëfasi. Që që falim dirit edhe njëre për ftesën edhe për mua shnatësi. Sa shpesh vjen Prizren? Prej 2019 së në fushatë ma nuk jo marë. Se ti edhe Prizrenin e rokë këtë në fushatë? Dova ishë gënju me dhe me Prizren se kom prit ma shumë një mbështetje pak ma të madhe, për nuk e di që ka ndodhë. E që shme të mbështetje? Që ka marë për 5-6 vota, Allahin.